ishte është Koli, një djalë i ri, që është akoma i ri, që merrte pjesë në atë grupin e xhirimeve tona dhe kjo ishte një nga netët kur ne bënim. Ku ishte burri ato? Tani, këtë do të thosha që pas këtij klipi, pasi doli, njerëzit thonë na kanë dar shumë herë, po kjo ishte një nga ditët. Po. Dhe arsyeja ishte se unë isha atje me Kolin, ndërkohë që Sandri, të cilin e përshëndes dhe e dua shumë për të lirinë e madhe që më ka dhënë martesën tonë e tjerë e tjerë, ishte atje sepse duheshe binte shi, edhe ne morëm një ose grupi mori një zjarr fikse që bënte shiun dhe Sandri ishte atje në këtë grupin që mbanin ato gjërat. Sandri, do më thonë, goja pullëse edhe bënd aty. Ja, ma nuk pullët aty. Anë gjokis, po t'ishtë pullët me a Sandri dhe kështë e përdojnë. Ato janë improvisime. Do më thonë, me sa po këpëtëm Gracianot, Sandri vdes për ty dhe ti vdes për Sandri. Mimi, Sandri vdes për ty. Po pëse të harru me të marrë telefon sa erë që ti vjen Shqipëri? Jam shumë e lumtur për këtë pyetje, sepse me të vërtet nuk e di, atë nuk e di, sepse më hapën sa, më hapën nga, dhe unë i them jo më shumë se mbrëm, i bje dhe thot, ja dhe të marrën pak, pa më vorim, i dashore ti, harron që vje që kejnë grua, kërë që ka, më marrën, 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 Në përgjësin që është bërgjyshe, kështu që ne bëjmë shaka, sepse ti e shumë liberale. Jo, shaka tona në të marrë presje të gjatë, të sukseshme, sepse ka shumë liri, besim, etjere tjerë. Faleminderit. Është liria, është eksperienca, gjithë shka. Festina, këtë kokën në ndej, këtë kokën në ndej, këtu dorish, sepse Benjada ka një dyshe njësa për ty. Tani, ti ke një zërë dhe një talent të mrekullueshme. E ke trashëguar nga gjyshe. Por me muzikët e gjyshit, çfarë po përgatit? Është vërtet ko vite në fakt që du mi bo një album me këngët e ti, mi risjell në muzikë. Gjyshe em ka qenë këngëtar, Mazlëm Mejzini, njëhet si këngëtari, si kompozitor, kantautor dhe instrumentisti i parë në Kosovë që ka bë muzikë qytetare popullore. Popullore, një të pite për gjyshin të. Do në kujtosh diska nga gjyshi, a capella? Me që jemi ofër mujit majit, është një këngë soj bukur mujit majit edhe është një ndër këngët më të kënduara. Lirësh mujin me shkrua në YouTube, është të kënduar nga gjithë artistat si të ri. Po, është vërtet, në fakt se kam parë, po. Si të ri, ashtu 10 vjetër, e kanë këndu shumë cover. Një strofë, një refren. Sa i bukur mui majit, lullet që edin dran o vidi, lullë zoj fusha e kodra e madi, miria thot ka angëz bëllë bëdi, lullë zoj fusha kodra e madi, miria thot ka angëz bëllë bëdi. Bravo! Para se të luajmë diçka me maestron, diçka nga Jara Shkodrani që ti mbaron pas atyre, ti ke bashkëpunuar dhe me dy producentë të huaj, të cilat kanë producente Abbas dhe Britney Spears. The Britney Spears. Wow! Bravo! Po pse nuk e vërtet më të madhe, njerëzit nuk bashkëpunojnë dhe thonë që kemi bashkëpunuar. Ja, që unë kam më distinct, kështu se. Është Britney, më bëri fjalë? Jo, nuk jam takuar me Britney, po. Po ma të jo. Janë njerëz që kanë punuar kohë më parë. Sa sove për tyre? Thjesht që muzika, në fakt janë producenta suedezë dhe ata janë njerëz që kanë shumë shije për muzikë dhe janë njerëz shumë korrekt. Që do thot muzika s'ka kufi. Po. Se mos ta hikën andej. Jo, ata shumë rastisht më kanë dëgju mua në YouTube, këto Eurovision Contest që bëhet festivali fund vitit në Shqipëri, e kanë pëlqy zërin time dhe më kanë ofru 3 këngë, njëra ndërtohen për qëo dhe... Bravo! Tani do të gjejmë një strofo dhe një strofo dhe një refren të këngëve shkodrane. Maestro? Hajde! Hajde! Pranvera filloj me Yeah.
gëzojmë zërt pran vera për sëri. Të gëzojmë zërt pran vera për sëri. I bërë mbi gjitho lule tjera bashkë me ty. Që kemi vokale, ka është jashtë zakonshme. Bravo. Gotama, këtë lëmë pak me një anë, Eldisin si jemi dojtë fundit. Vokale të rinsh. Pa tjetë. Unë fakt kam një pytje për Eldisin, si ki ka shë që...